Kur duhen edhe dy javë që socialistët të mblidhen në kongresin e tyre të jarë zakonshëm, antari i kryesis, Ben Blushi, i cili ende nuk e ka bërë publike ambicjen e ti për kreu në parti socialiste, ka prezentuar një paket propozimesh që synojnë ndryshime rëjnësore në statutin e partis. Paketa me 10 pika si pas propozimeve të Blushit, me ndojë t'i kthej frenat e dretimit të partis të kandarsia, duke minimizuar rolin e kryetarit që aktualisht ka centralizuar pushtetin në duart e ti. To janë konkretisht propozimet e paketës Blushit të forcojë rolin e Kongresit të Partisë Socialiste duke e bërë përbërjen e tij më përfaqësuese dhe të balancuar dhe duke i dhënë atij fjalën e fundit të miratimit të programit elektoral dhe kandidatëve të pssh në zgjedhjet lokale apo të përgjithshme. Të pasurohet përbërja e Asamblesë Kombëtare duke gjetur një ekuilibër mes prurjeve të reja në parti dhe njerëzve të mandatuar në kuvent, në bashki e komuna, për të përfaqësuar më mirë territoret, komunat, bashkitë, të zgjedhurit lokal dhe qendror. Të zgjerohen asamblet e bashkive dhe komunave duke i dhënë të drejtën antarësisë të zjedhë si pas parimit një antarë një votë, një të drejtën antarëve të tyre, të kryonë në e asambleve të komunave dhe bashkive, mungesa të cilave ka dopsuar kolegialitetin dhe rolin drejtues në nivel lokal. Të forsojnë funksionet e kshilit socialist të rejthit dhe autonomia e ti, duke u dhënë atyre kompetencat e zjedhjeve me votë të lirë, të sekretarit të kshilit socialist të rejthit duke shmangun ndërhyrin e kryesis së pësëshës, të zjerojnë dhe forsojnë troli konferencave socialiste të qarqeve të cilat duhet të shprejnë për kandidatët për deputet, për drejtuesit e njësive vendore, për antarët e ASK-ës, si dhe të zjedhin me votim të lirë sekretarin rajonal. Tjepet e drejta antarësisë o komunës të përsaktoj si pasparimit një antarë një vot kandidatin për kryetarë të njësisë vendore. Të ndalohen me statut, rastet e shkarkimit të drejtuesve të strukturave vendore të partis me vendim të kryesisë pësëshës, por të zbatohen parimet e demokracisë brëndshme për mes instrumentit të mocionit nga organi që e ka zjedhur atë. Do përcaktohet në statut detyrimi i kryetarit të PSSH-s për të kandiduar në listën e deputetve të Parti Socialiste në rastin e zjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Të sjarohet përfundimisht në statut që është jari kandidimi të kryetarit të PSSH-s në rast të humbjes e zjedhjeve të përgjithshme. Të propozimet do t'i pareqiti në Kongresit për miratim. Nëse delegatët socialist do t'i api në kejnë paketës blushi, me se këto ndrushime që kërkojnë t'i bëhen statutit, do të ndikojnë në përmjërsimin e mënyrës e drejtimit dhe funksionimit të partijës socialiste.